ka qenë një shqetësim shumë i madh. Në momentin kur ka ndodhur kjo vetura kur u djeg, unë jam kënd të lokali. Kjo është pizzeria lokali jam. Do më thonën, kur kam dalën me qitën bërdogin në kantonjep, e kam po që vetura është shkallë, e ka njës me qitë flak. Në atë moment s'kam ditë shka me bojë, nuk kam ditë e kam thirë prindin tem. Edhe kemi dalë bashkë me prindin këto, edhe kure kemi po në qatë moment mos kemi mujtë ma afru se janë njës e eksplodaj kjerë, do më thonë. Edhe për këti momentit na jemi shumë shqetsun si qytetarë, se nuk kemi puni farë sigurije. A keni pa dikan apo grupa apo diçka? Jo, s'kena pa kur gjon s'kena pa, veç kur kena një e kanë ardhën këto këshit pi kësoj në banesës, kanë ardhën edhe kanë thonën se edhe të vetura tjera janë gjekme në ton. Edhe qëtër kur gjon s'kena pa, tërën e kanë dalën qërtë këshit këto edhe e kanë pa veturën se janë frënturët e veta e kujna vetura. Edhe qëtër kur gjonë s'kena pa. Policia ka arë me ko ekipet zjarë fikse? Jo, policia vëshme ko në karë, dërsa ka arë zjarë fikse, veç vetura u djegën ma. S'ka pas kur një farë ndime për zjarë fikse. Te kena thirën, qatë moment kër e kena pa tu u kalë, po vajme ka thirën zjarë fikse, nama dërsa ka nardhë ato veç vetura u kalën, të në mas kohë. Nama shumë në kohën e fundit, si kur në maj isha ndodhe gjithmon me të merin apo mirëve. Jemi shumë shqetsum, spendim vetën ratë. Tash e tu tje une veturën temës nuk e ndi vetën ratë me lonën në qëket vend ku jam une, në qëket qytetë.